Në drejtorinë e përgjithshme ekzekutive të autoritetit portuar të Durrësit, është organizuar takimi i radhës me përfaqësuesit e këshillit konsultativ së institucioneve të tjera të rëndësishme në qytetin e Durrësit. Në takim është dhënë informacioni detajuar në lidhje me rezultatet ekonomiko-financiare të autoritetit portuar të Durrësit për vitin 2017, si dhe shparaqitur sinteza e plan biznesit për vitin 2018. Nëpërmjet një përshkrimi të përgjithshëm të drejtimeve kryesore, të objektivave, si dhe parashikimeve të investimeve, shpenzimeve dhe treguesve kryesor ekonomiko-financiar. Kemi ardhur tek kjo sinteze plan biznesit pasi kemi kërkuar nga subjektet që operojnë në port mendimet e tyre qoftë për volumet, qoftë për investimet, gjithashtu dhe mendime në lidhje me tarifat. Pra tek ky prezantim që do bëj tani ne kemi përfshirë pjesën e propozimeve, por dhe pjesën tonë të plan biznesit të vitit 2018. Disa objektiva fatgjatë, modernizimi infrastrukturës sportit dhe krijimi lidhjeve direkte me zonat industriale të qytetit Durrësit, forcimi i sigurisë portuale, cila ngjeret një pikë shumë e rëndësishme për të realizuar standardet e Bashkimit Evropian, specializimi funksioneve të portit me idenë të rritet intermodaliteti, si kurse të thamë, dhe veçanërisht për lidhjet portuale e kurrëzore. Dhe hapësira të mira për përpunimin në port kombinuar me një orientim drejt një sistemi intermodal gjithashtu. Në këtë takim u dha informacion në lidhje me propozimet për ndryshimin në librin e tarifave për vitin 2018, si do zhvilluan diskutime për problematika dhe shqetësime të ndryshme në ndim të një bashkëpunimi sa më produktiv dhe eficient të gjithë aktorëve që ushtojnë veprimtarinë në port dhe më gjerë.